It's still morning. Dear, I'll be very formal now. Dear Chairwoman of the Council, dear Deputy Chair, colleagues, first and foremost, and friends. Mirë mëngjesit të gjithëve, sepse në fakt është ende mëngjes, e tani dëshiroj të jem paksa zyrtare. Ndaj do ta nis duke thënë e nderuar zonja kryetare e Këshillit, i nderuar zoti së vendës kryetar, të nderuar kolegë së pari e të nderuar miq. This second summer school for European integration is happening in a context which looks much more optimistic than when the school was launched. Kjo shkollë e dytë verore për integrimin evropian po ndodh në fakt në një kontekst i cili duket të jetë shumë më optimist se sa atëherë kur shkolla filloi një vit më parë. In the last 2 weeks, many good messages came towards Albania. During the informal summit of prime ministers of the Western Balkans in Durrës, last week, Commissioner Hahn has reaffirmed that the European Commission is ready to consider the next steps in terms of European integration as soon as vetting provides its first tangible results and there is a clear progress on all 5 key priorities. Gjatë 2 javëve të fundit, tres Shqipërisë kanë ardhur disa mesazhe të mira. Gjatë samitit jo zyrtar të kryeministrave të Ballkanit Perëndimor në Durrës javën e shkuar, Komisioneri Evropian Hahn riafirmoi edhe një herë se Komisioni Evropian është i gatshëm që të konsiderojë të marrë pra në konsiderat hapat e mëtejshme për sa i përket integrimit evropian, me njëherë pasi vettingu të filloj të japë rezultatet e para të prekshme dhe me njëherë pra pasi të ketë ecuri të qartë apo progres të qartë për 5 prioritetet kyçe. I myself have just returned from Brussels, from the annual conference of all European Union ambassadors, during which High Representative Federica Mogherini has very clearly marked Western Balkans as one of the 5 main priorities of the European foreign policy. Ndërsa unë vetë, sapo jam kthyer nga Brukseli, nga konferenca vjetore e të gjithë ambasadorëve të Bashkimit Evropian që organizua atje dhe organizohet çdo vit dhe gjatë kësaj konference, përfaqësuesja e lartë e Bashkimit Evropian Federica Mogherini në mënyrë shumë të qartë e ka vendosur Ballkanin Perëndimor si një nga prioritetet kryesore të politikës së jashtme të Bashkimit Evropian. It is important to hear yet again that the European Union is dedicated to finish the inclusion of the region in its core once the countries are ready. And however, equally, I would say even more important, is full dedication of all those countries and Albania to finish the process of reforms, not primarily because that will bring the country into the Union, but because reforms will bring the quality of life of the people of Albania closer to the European level. Është e rëndësishme që të dëgjojmë pra sërish që Bashkimi Evropian është i përkushtuar për përfundimin e përfshirjes së të gjithë rajonit në të gjithë thelbin e vet, pasi vendet e rajonit të jenë të gatshme. Dhe, megjithatë, është po kaq e rëndësishme, do të thosha madje edhe më e rëndësishme, është përkushtimi i plot i të gjitha vendeve të rajonit, përfshirë këtu edhe të Shqipërisë, për të përfunduar proceset e reformave. Jo vetëm sepse kjo gjë do ta sjellë vendin tuaj drejt Bashkimit Evropian, por edhe sepse reformat do të sjellin një cilësi jete për popullin shqiptar, për shqiptarët, e cila do t'i sjellë ata më afër nivelit të Bashkimit Evropian. I've said many times and will repeat it again because this is genuinely my personal experience from a country that also went through transition. Nothing changes on the day you enter the EU. Everything changes before that day. Në fakt, e kam thënë këtë gjë shumë herë në të kaluarën dhe dëshiroj ta përsëris atë shumë shpesh, madje edhe sot, dhe kjo edhe për arsye se unë vi nga një vend i cili ka kaluar pra procesin e parafrimet. Edhe një herë pra dëshiroj të them që asgjë nuk ndryshon ditën kur një vend bëhet shtet antar i Bashkimit Evropian, por çdo gjë, procesi i shndërrimit ndodh gjatë gjithë pra drejt asaj rruge, gjatë gjithë rrugtimet. This process is not about declarations and words and wishes. It really depends on determination to change, to modernize, so that there is a true rule of law, social safety and care for all in the society, that economy creates opportunities for all who want to work,
and that people can live their life in peace and dignity. Pra ky proces nuk ka të bëjë me deklarata, me fjalë apo madje edhe me dëshira. Ky proces varet nga vendosmëria për të ndryshuar, për të modernizuar atë që është në fakt sundimi i vërtet i ligjit, ose siguria sociale, kujdesi për të gjithë në shoqëri, fakti që ekonomia do të krijojë mundësi për të gjithë ata që dëshiron të punojnë në mënyrë që njerëzit ta jetojnë jetën e tyre me dinjitet dhe në paqe. What I have just seen in Brussels last week is Europe with renewed self-confidence, ready to counter challenges coming its way, be it migration or Brexit or new reality in the international politics. Ajo që sapo kam parë vetë në Bruksel javën e shkuar, është në fakt një Europë e cila është sërish plot vetbesim, është e gatshme që t'i bëjë ballë sfidave me të cilat do të përballet në fakt, qofshin këto migracioni, qoftë ky Brexit, apo një realitet i re në politikën ndërkombëtare. I would say that Albania is also in a very good moment. Do të thosha po ashtu që edhe Shqipëria po përjeton një moment shumë të mirë. Justice reform, the most demanding and complex reforms of all, is now finally to be implemented, with vetting starting in less than 2 weeks, formation of new institutions, including special prosecution for corruption and organized crime, hopefully by the end of this year. Reforma në drejtësi, e cila është në fakt reforma edhe më impenjative dhe më komplekse nga të gjitha, është tashmë gati për të zbatuar me procesin e vettingut, i cili do të fillojë në më pak se 2 javë. Krijimi i institucioneve të reja, si për shembull prokuroria e posaçme, për sa i përket korrupsionit apo krimit të organizuar, e cila do të fillojë me shpresë pra nga fundi i vitit. Parliamentary elections are behind us. New government will be sworn in soon and will have clear responsibility for the developments in the next 4 years. Zgjedhjet parlamentare tashmë i kemi lënë pas, qeveria e re do të fillojë punën së shpejti dhe do të kemi përgjegjësi të qarta për zhvillimet që do të ndodhin në vend gjatë 4 viteve të ardhshme. For opening of negotiations, coming months will be crucial. Për çeljen e negociatave, muajt në vijim do të jenë shumë të rëndësishëm kyç. I think it is known to everyone what needs to happen when it comes to 5 key priorities, but in particular regarding all aspects of the rule of law, especially in fight against organized crime, including eradication of the cannabis cultivation and trade. Mendoj që është e qartë për të gjithë se çfarë është lipsat pra që të ndodh për sa i përket 5 prioriteteve kyçe, por në veçanti në lidhje me të gjitha aspektet e sundimit të ligjit e në veçanti me luftën kundër krimit të organizuar, përfshirë këtu asgjësimin e kultivimit dhe të tregtisë së kanabisit. Albania is currently going through a period of institutional transition as well. We are looking forward to the new assembly to convene and to start working with the new government. There are still some uncertainties about the changes being introduced regarding coordination mechanisms for European integration, and I will be having numerous meetings in the coming days so that we can understand and agree how to work on European agenda will be organized and coordinated. Edhe Shqipëria për momentin po kalon pra një periudhë tranzicioni institucional. Ne me zor presim që të kemi kuvendin e ri të Shqipërisë në mënyrë që të fillojmë punën jo vetëm me ta, por edhe me qeverinë. Dhe ka ende disa paqartësira në lidhje me ndryshimet që do të kemi, sidomos për sa i përket mekanizmave të bashkërendimit për integrimin evropian, ndaj unë do të kem disa takime në ditët në vijim në mënyrë që ne të kemi mundësinë që të kuptojmë plotësisht dhe të bijem dakord për atë se si do të funksionojë agenda europiane, si do të organizohet dhe bashkërendohet ajo. I'm certain we will all cooperate to make sure that the current transition sees not only continuity, but also strengthening of inclusiveness and expertise that will match the intensity of work to come. Kam besim që ne do të bashkëpunojmë të gjithë së bashku në mënyrë që të sigurohemi që ky tranzicion i momentit të sjell pra jo vetëm vazhdimsi, por të sjell edhe forcim apo fuqizim të gjithëpërfshirjes dhe të ekspertizës e cila do duhet në mënyrë që të kemi intensitetin e duhur të punës, ajo pra që do të vi. I hope that you will see it very soon, but the accession process and good governance behind it
will require increasingly high levels of technical capacity and dialogue within society. And to translate it in very simple language, people need to understand why certain reforms are necessary, how they will be conducted, how much they will cost, but also how they will benefit from them. There must be a much greater impact on everyday life when we talk about judiciary, environment, agriculture, food safety, economic investments, social services, education, infrastructure, public finances, and the ways people's tax money is spent. Në fakt, besoj që ju do ta shihni këtë gjë së shpejti, por procesi I antarësimit dhe qeverisja e mirë, bashkë me të pra kërkojnë në fakt nivele më të larta, gjithnjë e më tepër nivele më të larta të kapaciteteve teknike dhe të dialogut brenda për brenda shoqërisë. E që ta them me fjalë fare të thjeshta. Njerëzit duhet të kuptojnë se pse janë të nevojshme disa reforma, se si do të bëhen këto reforma, se sa do të kushtojnë, se si do të përfitojnë ata prej këtyre reformave. Pra, duhet të ketë një ndikim gjithnjë e më të madh të këtyre reformave në jetën e përditshme të njerëzve kur ne flasim për gjëra si gjyqësori, mjedisi, bujqësia, siguria e ushqimit, investimet ekonomike, shërbimet sociale, arsimi, infrastruktura, financat publike dhe mënyra se si shpenzohen parat publike. For all of this to succeed, two things are crucial. Në mënyrë që të gjitha këto gjëra të jenë të suksesshme, dy gjëra janë tërësisht thelbësore. First is clear political will of those who govern and who are by far most responsible for the future results, but also of all who have been elected to represent the people of Albania across the political spectrum. They are elected to serve the interests of the people, and for the interests of this nation, they should all invest in a political dialogue on most important national priorities. Good politics means competition in ideas, best policies, and sound solutions. No private or group interest can be more important than the interest of your country. I think that people of Albania had enough of fights and endless bickering. They want results, and they want to live just like the rest of Europe. Së pari dhe më e rëndësishmja është vullneti I qartë politik, I të gjitha tyre që qeverisin, I të gjitha tyre që më shumë se çdo kusht tjetër kanë përgjegjësinë më të madhe për rezultatet e ardhshme, por po ashtu edhe përgjegjësia e të gjitha tyre të cilët janë zgjedhur për të përfaqësuar shqiptarët pavarësisht besimit të tyre politik. Pra, janë të gjitha ata që janë zgjedhur për të shërbyer interesave të shqiptarëve, të qytetarëve të Shqipërisë dhe për këtë interes të kombit, të gjitha ata duhet të investojnë në dialog politik për sa I përket pra prioriteteve më të rëndësishme kombëtare të vendit. Politikë e mirë do të thotë edhe konkurrencë për sa I përket ideve, politikave më të mira dhe zgjidhjeve më të mira e të shëndetshme. Asnjë interes privat apo publik nuk mund të jetë më I rëndësishëm se interesi I të gjithë vendit. Mendoj që shqiptarët kanë mjaft tashmë për sa I përket zënkave, ata dëshirojnë të shikojnë rezultate, dëshirojnë të jetojnë si të gjithë Europa. The second key thing is knowledge. No change can come if you do not understand what is the problem and how to address it. Real change cannot come through improvisation and semi-solutions. This is why we have also gathered here to help you gain more knowledge about the processes that will be of great importance for your country's future. Gjëja e dytë është njohuria, dijet.
Pra asnjë ndryshim nuk mund të vi në rast se ne nuk kuptojmë se cili është në të vërtet problemi e se si duhet ta zgjidhim atë. Ndryshimi i vërtet nuk mund të vi me anën e improvizimeve apo me gjysmë zgjidhje. Kjo është arsyeja dhe sepse ne jemi mbledhur të gjithë këtu së bashku sot, që t'ju ndihmojmë ju, që të merrni njohuri të reja, më shumë njohuri për sa i përket këtyre proceseve, të cilat do të jenë teje të rëndësishme, në fakt një rëndësie shumë të madhe, ndoshta më të madhe për të ardhmen e vendit. European integration cannot be achieved without the whole country being together. Albania doesn't have the luxury to waste talent and potential. The entire country really needs to get and to move together. Elected representatives, public servants, journalists, formal and informal parts of civil society, business, everyone has a role to play. Integrimi evropian nuk do të mund të arrihet në rast se nuk bashkohet i gjithë vendi, në rast se të gjithë nuk bashkohen pra përtecur përpara dhe Shqipëria nuk e ka luksin që të humbas talentin apo potencialin e saj. I gjithë vendi duhet që të eci përpara së bashku dhe përfaqësuesit e zgjedhur të Shqipërisë, por edhe punonjësit e administratës publike, gazetar, pjesët zyrtare apo jo zyrtare të shoqërisë civile, biznesi, të gjithë kanë rolin e tyre të cilin mund ta luajnë fort mirë. I'm very happy that European Union delegation is supporting the summer school for the second year, and I also want to thank the Council for its determination to draw up a program of the highest quality and turn this summer school into a long-term institutional investment. Jam vërtet shumë e kënaqur që delegacioni i Bashkimit Evropian po mbështet sërish shkollën verore për një vit të dytë tashmë, po ashtu dëshiroj të falenderoj Këshillin për vendosmërinë që ka pasur për të hartuar një program i cili ka në fakt cilësinë më të lartë që kam parë dhe për ta kthyer këtë shkollë verore në një investim të gjatë, afatgjatë, pra institucional. In the next 5 days, many technical terms will be thrown at you, but don't get scared. You should never forget that behind chapters of the acquis, approximation, benchmarks, is the chance to change the life of Albanians for the better and forever. Në fakt, gjatë 5 ditëve në vijim, ju do dëgjoni lloj-lloj fjalësh dhe gjithsesi do të thosha fjalë të reja, kështu që mos u tremni, sepse nuk duhet harroni që pas këtyre fjalëve, si për shembull aderim, antarësim, kapituj për negociata, legjislacioni BE-s e të tjerë, pas gjithë këtyre fjalëve janë në fakt shansi, mundësit për të ndryshuar jetën e shqiptarëve një herë e mirë për gjithmonë. This approximation process is both very complex and very simple at the same time. It is complex because it means literally the overhaul of the entire system, and this is very demanding. Në fakt, procesi i antarësimit në Bashkimin Evropian është si kompleks, ashtu edhe i thjesht të themi në të njëjtën kohë. Pra është kompleks për arsye sepse në fakt do të thotë që duhet shndërruar tërësisht i gjithë sistemi, duhet ndryshuar ai rrënjësisht. But it is also simple because this is the choice Albanians made almost 3 decades ago, that there is only one direction, and that is to move forward, to work, to learn and to change. Por është edhe i thjesht, për arsye se ky në fakt është vendimi që kanë marrë shqiptarët. Kjo është zgjedhja që bën shqiptarët pothuajse 3 dekada më parë. Dhe kjo zgjedhje ishte që do të kishte vetëm një drejtim. Ky drejtim do të ishte që të ecej përpara për të mësuar, pra për të punuar fort e për ta ndryshuar, shndërruar vendin. What I have seen and learned as your guest in this country and as a European is that Albania is worth all your energy and all your dedication. This is a task of your generation and we will do everything to help you. I wish you a great week. Ajo që kam mësuar unë si qytetare e Bashkimit Evropian këtu, por dhe si e ftuar për jush pra që t'jem Shqipëri, është në fakt që Shqipëria ja vlen që të ketë të gjithë energjit tuaj dhe të gjithë përkushtimin tuaj. Dhe kjo në fakt është edhe detyra e brezit tuaj, që ju të bëni gjithçka që keni mundësi për të ardhmen e saj. Ju uroj një javë të këndshme e të mbarë. Suksesa. Thank you.
Faleminderit zonja ambasadore, dhe siç e shihni është panel shumë i thjeshtë. Do t'ja kaloj fjalën para se të fillojmë pastaj direkt me pjesën e parë. Do t'ja kaloj fjalën në mbyllje zotit Auland Balla, i cili është zëvendës kryetari i Këshillit Kombëtar të Integrimit. Ju siguroj se nuk ka patur njërin politik me cilin unë t'jem zënë më shumë se sa me Auland Ballën. Sidomos në kohën kur unë isha në qeveri dhe Aulanti në opozit. Por kjo ishte një nga të gjërat e papritura që na solli edhe eksperienca Komisioni i Integrimit, ku qëlluam të ishim të dy prap kryetar dhe nën kryetar dhe Këshilli Kombëtar i Integrimit. Nuk binim dakord për shumë gjëra, por të paktën stopuam zënjen tonë publike. Auland. Faleminderit zonja Bregu, ambasadore Vlahutin. Ndoshta mra mua detyra që